Lëvizja e Koguerilës sot përmes një telegrami urimi është drejtuar komunës së Tetovës dhe kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Në mënyrë ironike, kjo lëvizje përgëzon për rifillimin me punë të fabrikës Jugohrom, të cilën e cilëson si arritjen me të cilën i dhuroni bashkëqytetarëve tuaj më shumë vdekje me kancer. Rihapja Jugohromit gëzon çdo njërin që ja ka ëndjen më shumë profitin financiar e politik se sa mirëqenien e fëmijëve e familjeve të tyre. Ju lutemi për cilëdhjen e urimin të gjithë atyre që kanë në dorë të ndryshojnë diçka për të mirë, mirë po që megjithatë e zgjedhin begatin personale. Forca dhe guximi qofshin me ju kur të pyesin fëmijët e familjarët se pse po i merrin në qafë me helmimin kancerogen, thuhet në telegram urimin e lëvizjes Eko Guerilla. Në ndërkohë, kryetari i Këshillit të Komunës së Tetovës, Hisen Xhemaili, theksoi se komuna në vazhdimsi ka marrë masa kundër ndotjes. Komuna e Tetovës, më thënë, vazhdon me ata masa që i ka ndërmarrë, i ka votuar Këshilli Komunal paraprakisht, më thënë, tani më organet e komunale, si që është ndërmarrja për pastrim edhe sektorët tjerë të komunës, po punojnë në vazhdimsi, më thënë, për të ju përmbajt atyre përcaktimeve dhe ingerencave që kemi ne si komunë, më thonë në pastrimin e rrugve, sistemimin e deponive të egra, sjelljen e vendimit në këshillin komunal, dhe më thonë për t'i futur në sistem edhe fshatrat e malësisë të Tetovës që janë në kuadrë të kufive administrativ të komunës së Tetovës, me qka do të mblidhen, dhe më thonë, betorinat në të gjitha fshatrat pa përjashtim, por gjithashtu edhe punojmë edhe për ndërtimin e lokacionit për ngarkim, shkarkim të mbeturinave, por edhe për zgjidhjet afatgjate si që është në ndërtimin i deponisë regionale në Pollok. Ndryshe, problemi ndotjes në Tetov dhe Pollok sërish është aktualizuar pas rifillimit me punë të fabrikës Jugohrom.